Kryeministri Edi Rama në një takim elektoral në Peqin ironizoi opozitën dhe kandidatët e saj. Kryesocialistët tha se zgjedhjet e 14 majit janë më të rëndësishme se sa zgjedhjet lokale, pasi janë për të ardhmen. Është në duart e atyre që për hir të vërtetës në të gjithë historinë e pluralizmit shqiptar që nga 92-shi që ka zgjedhje vendore asnjëherë askund kur ju është dhënë besimi i njerëzve nuk kanë mundur të bëjnë një ndryshim për cilin sot mund na tregojnë se sa mirë kanë bërë. Në asnjë bashki ku ata kanë drejtuar komuniteti nuk u ka parë hajrin, u ka parë vetëm sherrin. Po ashtu Rama ndal dhe te bashki që drejtohen nga demokratët, si ajo Shkodrës që sipas tij dërgjet në plera. Një qytet i bekuar si asnjë tjetër. Një qytet që i ka pasurit e dhuruara nga Zoti pa asnjë hesap. Që nga Alpet mbi krye deri ke deti nën këmb, e pastaj liçeni, lumi, malet pran, e në të kohë është bashkia më e prambetur e Shqipërisë. Është bashkia me pavasërtin më të madhe në Shqipëri. Një bashki ku kazanë të plerave mbushen plot dhe mbulohen nga plerat.